Kryetarilë së dëmës Zoran Zaev ka përshëndetur vendimin e qeverisë me të cilin i kërkohet presidentit të shpallet gjendje e jashtëzakonshme. Vendimi këtill sipas ish kryeministrit i mundëson qeverisë që më me efikasitet të përballohet me situatën e krijuar dhe të parandalojë zgjerimin e koronavirusit. Zaev sqaroi masat që do të merren në gjendje të jashtëzakonshme duke shtuar se liria e lëvizjes do të varet nga respektimi i masave prej qytetarëve. Gjendja jashtëzakonshme nën kupton të punoj në të gjitha objektet përveç nëse qeveria me urdhër të veçantë nuk mbyll ndonjë objekt ose veprimtari. E dyta, gjendja jashtëzakonshme nën kupton se do të mund të dalim ditën, të kryem obligimet, të kthehemi në punë ose shtëpi, por duke qenë shumë serios. Të shkojmë të kryem punë me maska dhe doreza dhe të kthehemi përsëri me kujdes të madh. Të mëshuarit do të guxojnë të dalin nga shtëpia, por nëse duhet të kryejnë ndonjë obligim. Mjete dezinfektimi patjetër të përdoren gjatë kontaktit me persona të tretë, nëse ka simptome, edhe më të vogla të drejtohemi mjekut për ndihmë. Kufizimi lëvizjes do të ketë nëse ka orë policore. Gjendja e jashtëzakonshme nuk nënkupton orë policore, por orë policore do të ketë nëse nuk i respektoj masat. Pro gjendjes së jashtëzakonshme është shprehur edhe kryetari i VMRO DPMNE-s Kristian Mickoski, i cili deri dje kërkonte që të shpallet vetëm gjendje krize. Ai tha se ishte kundër gjendjes së jashtëzakonshme pasi me këtë vendim të gjitha kompetencat i jepen në dorë një njeriu të vetëm. Por tani thaj nuk është koha për debatet e këtilla. Me rëndësi sipas Mickoski të shëndeti i qytetarëve. I vojë sluqe e sekundarë. Unë kërkova shpalljen e gjendjes së krizës sepse qëndron më lartë në nivelin e seriozitetit të veprimit, cilësisë dhe fleksibilitetit të menaxhimit me pasojat e virusit korona për dallim prej zbatimit të gjendjes së jashtëzakonshme me të cilën gjithë pushteti përqendrohet në duart e një njeriu dhe do të pajtoheni se kjo nuk është as demokratike. Por kjo, edhe në këtë rast, është sekundare. Primare është shëndeti qytetarëve dhe veprimi urgjent. Kjo do të hapë mundësinë e miratimit të masave me fuqinë e ligjit, të cilat do të mund të keq përdoren, dhe është gjendje e cila është pse është kushtetuese, nuk është e definuar qartë me ligj. Mickoski ka përsëritur edhe sot kërkesat dhe propozimet e VMRO DPMNE-s për masat ekonomike në mbështetjet e qytetarëve dhe kompanive vendore të cilët janë të prekur nga situata e rënduar me koronavirusin.